Vetëm një ditë pas betimit në presidencë, kryeministri Rama e ka deleguar kompetencat e ministrit të jashtëm zëvendës ministrit Gent Cakaj. Drejtuesi de facto i këtij dikasteri zgjodhi këtë moment për të kthyer përgjigje kritikëve të tij. Kryebashkiakët socialistë që kanë 3 mandate në detyrë pritet mos jenë në garë në zgjedhjet e 30 qershorit. Taulan Balla thot për këtë çështje në televizionin Klan se Partia Socialiste s'mund të bëhet pengesë për proceset integruese. Vdekja e foshnjës 4 muajshe nga fruti ka vënë alarm mjekët, shumë fëmijë janë të pambrojtur për shkak se i përkasin brezit të prindërve ku vaksina nuk ka qenë efektive. Të dhënat zyrtare tregojnë se numri të infektuarve ka shkuar në 30. Kompania publike Alp Control ul tarifat e vëna për kompanitë e fluturimit. Çdo avion që niset nga Shqipëria do të paguajë 7.4% më pak se një vit më parë. Qeveria është në negociata për të ulur edhe tarifat e koncesionarit të rinasit. Burg në mungesë për përfaqësuesin e kompanisë Diegel Benja të përfshirë në skandalin e tenderave të Unazës së Madhe dhe OST-s. Abdiol Dobi ka refuzuar thirrjet e prokurorisë, edhe pse sipas sistemit TIMS rezulton të jetë në Shqipëri. Parlamenti grek nisë diskutime dyditore për marrëveshjen e Prespës. Kryeministri Tsipras i duan 151 vota për ta miratuar atë. Përveç partisë së tij, ai ka mbështetjen e partisë së ish-ministrit Kamenos dhe 3 deputetëve të pavarur. Ju përshëndes të gjithë, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Vetëm një ditë pas betimit në presidencë, kryeministri Edi Rama i ka deleguar kompetencat e ministrit të jashtëm zëvendës ministrit Gent Cakaj. Drejtuesi de facto i këtij dikasteri zgjodhi pikërisht këtë moment për t'ju kthyer përgjigje kritikëve të tij. Pa u mbushur 24 orë nga betimi si ministër jashtëm, kryeministri Edi Rama bëri lëvizjen që kishte lajmëruar. I delegoi kompetencat e drejtimit të kësaj ministrie zëvendës ministrit Gentit Cakaj, i cili u refuzua nga presidenti ta merrte edhe de jure këtë detyrë. Unë i nënshkruar Edi Rama i delegoi zotit Gent Cakaj detyrën e drejtimit të ministrisë për Europën e punëve të jashtme. Në fjalimin e tij të parë si drejtuesi ministrisë së jashtme, Cakaj premton se do të vazhdojë çka filloi Ditmir Bushati dhe është i bindur se do ta bëjë mirë këtë punë. Sako ka mbështetjen e pakushtëzuar të kryeministrit Rama. Të qenit drejtues i këtij institucioni kyç me kompetenca të deleguara nga vetë zoti Edi Rama, në vëzhgimin e tij pashmangshmërisht të afërt, është një start goxha i garantuar në ngrykën e zjarrit të akuzave pa bazë dhe paragjykimeve pa faj. Dhe këto ditë edhe mosha e re është dukur faj në vend se të duket burim energji, frymëzimi dhe kreativiteti. Në fjalimin e lamtumirës si ministri i jashtëm Ditmir Bushati u përpoq të tregonte anën plot të gotës pas këtij vendimi të Ramës për ta zëvendësuar nga ky post. E për të treguar këtë, ai huazon fjalët e ish-ministrit i jashtëm gjerman, aktualisht president Steinmeier. Ministri i jashtëm është i munguar i madh. I mungon ekipit ministrisë në përditshmërinë e tij. I mungon përditshmërisë politike, i mungon edhe familjes tij. Dhe duket se kohën e humbur në këto 5 vite si ministri i jashtëm me shoqërinë dhe familjen, Bushati zgjodhi ta rikuperojë menjëherë pas kësaj ceremonie. Ai refuzoi ftesën e kryeministrit për t'u larguar me të dhe doli nga ministria në këmbë i shoqëruar nga stafi i tij i ngushtë. Delegimin e detyrës së ministrit të jashtëm Gent Cakaj, presidenti Ilir Meta i sheh si çështje të brendshme të qeverisë, por ai thotë se i vetmi i cili mund të hedhë firmën në marrëveshjen ndërkombëtare është ministri i dekretuar prej tij. Ndonse nuk e dekretoi Gent Cakajn si ministër i jashtëm, presidenti Ilir Meta preferon të mos ndërhyejë aq më pak të komentojë delegimin e kompetencave që kryeministri Rama i bëri vartësit të tij për të qenë në krye të këtij dikasteri. Kreu i shtetit e quan kalimin e stafetës nga Bushati te Cakaj si çështje të brendshme të ekzekutivit, por nuk nguron të theksojë se i vetmi që mund të firmos për marrëveshje ndërkombëtare është ministri i dekretuar prej tij. Presidenti nuk ndërhyn dhe nuk komenton për aktet e organizimit të brendshëm të ekzekutivit apo edhe të ministrive. Unë si presidenti të Republikës respektoj kushtetutën dhe i kam shumë qarta kompetencat e mia, se cilit institucion mund t'i delegoj
autoriteti në kushtetues për të lidhur marrëveshje ndërkombëtare në emër të Republikës së Shqipërisë. Ndonse dekretoi Edi Ramën si ministër i jashtëm, përplasja mes dy institucioneve, atë të kryeministrisë dhe presidencës, duket se do të vijojë edhe në gjykatën kushtetuese, sapo ajo të plotësohet. Kreu i qeverisë është i mendimit se me mos dekretimin e Gent Cakajt në krye të ministrisë së jashtme, presidenti ka shkelur kushtetutën. Kryebashkiakët socialistë, të cilët kanë 3 mandate me shumë gjasë, nuk do të jenë pjesë e garës së zgjedhjeve të 30 qershorit. I pyetur për këtë çështje nga televizioni Klan, Tauland Balla thotë se Partia Socialiste nuk mund të bëhet pengesë për proceset integruese. Kryebashkiakët socialistë që kanë konsumuar 3 mandate pritet të mos jenë më në listat e kandidatëve në zgjedhjet e 30 qershorit. Ky kufizim i parashikuar në ligj pati pak kohë më parë interpretime të ndryshme, me eksponent Partisë Socialiste që deklaruan se ligji nuk kishte fuqi prapavepruese. Por 5 muaj nga zgjedhjet, gjasat që kryebashkiaku i Durrësit Vangjush Dako dhe ai Elbasanit Qazim Sejdini të jenë sërish në garë janë të pakta, edhe pse nuk e pohon hapur. Kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla duket i tërhequr nga qëndrimi i prerë që kishte një vit më parë. Siç e përcakton kodi, siç përcakton kriteret ligjore, ne nuk kemi bërë dhe nuk do të bëjmë kurrë kontravajtje ligjore, të cilat dëmtojnë sadopak rrugën historike të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Por krahas përzgjedhjes së kandidatëve, forcat politike kanë prioritet dhe miratimin e kodit zgjedhor. Një kërkesë kjo e vazhdueshme dhe faktori ndërkombëtar. Balla shpreh besimin se opozita do të kthehet në komisionin e posaçëm nën presionin e Brukselit. Partia Demokratike unë di që ka marrë disa angazhime shumë të rëndësishme brenda familjes vet politike europiane apo edhe në komunikimet që ka me Parlamentin Evropian në mënyrë veçantë. Veç thirrjes për miratimin e kodit, socialistët kërkojnë nga opozita dhe plotësimin e 2 vakancave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Vdekja e foshnjës vetëm 4 muajsh si pasojë e fruthit ka vënë alarm mjekët, pasi sipas tyre ka shumë fëmijë që janë pambrojtur pasi përkasin brezit të prindërve ku vaksina ka qenë e paefektshme. Të dhënat zyrtare të Institutit të Shëndetit Publik flasin për 30 të infektuar. Numri i personave të konfirmuar me fruth ka rritur në 30 vetëm në 3 javët e para të janarit, ndërkohë që të dielën fruthi ka shënuar edhe viktimën e parë, një foshnjë 4 muajsh ka ndëruar jetë në shërbimin e pediatrisë në qendrën spitalore universitare. Kemi një total për 30 rastesh pozitiv, nga 45 raste dyshuara, 15 janë në proces për testim në vazhdim të survejancës së rashit me temperaturë. Mjekët bëjnë apel për vaksinim. Ata thonë se më të riskuar janë fëmijët të cilët nuk janë vaksinuar dhe në veçanti kujdes duhet të bëhet me bebet që nuk kanë mbushur moshën e vaksinimit dhe që janë të lindur nga prindër që i përkasin viteve 80-90. Fash kjo që mendohet se vaksina nuk ka qenë efektive. Derisa është konstatuar që nuk kanë pasur mbrojtje të mirë, ndofta nuk garantojmë do të 100% që dhe fëmija ka marrë imunitetin në shkallën e duhur. Nënat mbas lindjes së fëmijës duhet të rivaksinohen dhe mbron fëmijën në mënyrë qoftë direkte nëpërmjet qumshit gjirit, po dhe indirekt e mbron duke qenë vete vaksinuar. Sa i takon fëmijëve të infektuar me fruth deri tani, dyshimet janë se sëmundja është marrë pikërisht në urgjenca. Edhe në lagje kemi pasur raste me fruth dhe përgjithsisht ose shumica e tyre janë smurur me fruth mbas një vizite apo 2 vizitash tek urgjenca. Unë ju sugjeroj nënave që për probleme të zakonshme të shfrytëzojmë shërbimin 24 orësh, i cili është dhe në 4 qendra, ndërmjet tjerave dhe në qendrën tonë. Fruthi u rikthye në vendin tonë një vit më parë, ku regjistroi mbi 1000 të prekur të grup moshave të ndryshme. Po ashtu, si pasojë e prekjes nga fruthi, në vitin 2018 u regjistruan edhe 3 vdekje. Në zonat e thella të vendit janë rikthyer rreshjet e dëborës, duke mbajtur kështu të bllokuar disa fshatra malor, problematike ndërkohë situata paraqitet veçanërisht në zonën e Dibrës, Kukësit dhe Shkodrës. Rreshjet e dëborës janë rikthyer në veri të vendit duke bllokuar disa zona të thella malore. Të gjitha fshatrat e njësisë administrative Shalj dhe Shosh në Shkodër janë të bllokuara pasi trashësia e dëborës arrin në rreth 70 cm. Të pakalueshme janë edhe akset rurale Shkodër, Bregu i Lumit, Bog, Theth dhe Drisht Shllak.
Në zonat më të ulta, dëbora i ka lënë vendin në reshjeve të shiut. Në disa zona ende nuk ka mësim të rregull siç është në njësinë administrative Shal, ku në disa fshatra nuk vjen mësimi. Më e përmirësuar është situata në Kukës, ku rrugët janë të kalueshme, ndërsa të bllokuara janë një pjesë e rrugëve në fshatrat Kalis, Bushtric, Gryk Çaj dhe Arrën. Ndryshimi i motit ka sjellë rritjen e prurjeve në hidrocentrale. Dëbora shkrirë në pjesën më të madhe të territorit të saj në zonat e ulta, duke ndikuar edhe në shtimin e prurjeve në lumet që furnizojnë liçenin e Fierzës. Në Dibër, përveç aksit rrugor, ura e Çerenecit Stëblev, ku ka pasur vështirësi nga ngrica, të gjitha rrugët e tjera janë të kalueshme. Edhe në juglindje, dëbora mban të bllokuara disa zona të thella të Librazhdit. Problematike situata është në Orrenj, ku rrugët e fshatit Dranovic dhe Kostenj janë të pakalueshme. Sipas sinoptikanëve, Intja pritet të sjellë ulje të temperaturave me 2 gradë dhe rikthim të dëborës edhe në zonat e ulta. Sa i përket rreshjeve të dëborës, mbeten prezente në të gjithë territorin, kryesisht në zonat malore. Pritet që nesër, për shkak se ulen temperaturat gjatë pasdites, të zbresin deri në lartësinë 400 apo 500 metra. Vetëm në fundjavë pritet që moti të përmirësohet, por duke risjellë sërish rreshje shiu në të gjithë vendin. Alp Control ka ullur tarifat për kompanitë e fluturimit, çka pritet që të reflektohet edhe në çmimin e biletave, ndërsa qeveria është në negociata për të ullur tarifat edhe me koncesionarin e Rinasit. Shqipëria është një nga vendet që ka tarifat më të larta në rajon për linjat e fluturimit. Në vazhdën e negociatave me koncesionarin e aeroportit të Tiranës, qeveria ka vendosur që të bëjë dhe një gest simbolik të vetin, duke ullur tarifat që kompania shtetërore Alp Control u merr avionëve. Për çdo aeroplan që fluturon nga vendi ynë, tarifa që do të paguhet të vit është 227,82 euro, nga 244,62 euro, që ishte në 2018. Tarifat që ju mblidhen kompanive të fluturimit për llogarit Alp Control, kompanisë publike që menaxhon dhe kontrollon hapësirën ajrore në Shqipëri, do të ulen me 7,4%. Po ashtu, qeveria është në negociata dhe me koncesionarin e Rinasit për të ullur tarifat që ky koncesionar u vendos linjave të fluturimit. Nga viti 2017, tarifat që kompania e navigimit ajror në Shqipëri u vjen linjave të fluturimit janë rritur. Kjo është era e parë pas 3 vitesh që Alp Control ka ullur pagesën. Në 2017, tarifa për këtë shërbim shkoi në 202 euro nga 158,7 euro, që ishte në 2016. Të gjitha kostot që paguajnë kompanitë e fluturimit për tarifa shërbimi aeroportuale reflektohen në çmimin e biletës për qytetarët shqiptar. Një javë më parë, qeveria nisi negociatat me aeroportin e Tiranës për të bërë reflektimin e balancës së drejtë ekonomike, pasi fitimet e koncesionarit janë rritur më shumë se skenari bazë rënd dakord në fillim të kontratës. Sipas llogarive të ekspertit të pavarur që ka kontraktuar aviacioni civil, koncesionari i Rinasit ka mbledhur $120 milion të ardhura më shumë se parashikimi për vitet 2004-2017. Problemi më i madh që bizneset kanë me administratën doganore vazhdon që të mbetet aplikimi i çmimeve të referencës dhe këtë problem Dhoma Amerikane e Tregtisë e ka ngritur gjatë një takimi me drejtoren e përgjithshme të doganave Belinda Ekonomi. Bizneset antar të Dhomës Amerikane të Tregtisë përsëritën sërish edhe këtë vit në takimin me drejtoren e përgjithshme të doganave si problem kryesor çmimet e referencës që aplikohen nga doganierët. Alketa Uruçi, kryetare e Komitetit të Taksave prankse e Dhoma, tha se vitin e shkuar është vënë re një përmirësim, por sërish referencat vendosen dhe për mallra që nuk tregtohen në bursa dhe që kanë faturë shoqëruese. Ja anashkalojnë të gjitha vlerësimet, metodat e tjera dhe shkojnë direkt tek çmimi referencë. Ndoshta sepse kështu është më e lehtë për ata për gjetur vlerën doganore, ndoshta sepse kanë presion për të argëtuar sa më shumë fonde. Belinda Ekonomi, drejtoria e përgjithshme doganave, premtoi se aplikimi i çmimeve të referencës do të nisë të eliminohet, ndërsa tha se vetëm 11,38% e totalit të artikujve kanë paguar të vëshëm me çmime referencë gjatë vitit të shkuar. Nëse në vitin 2013, përqindja e artikujve që rivlerësoheshin pra me të çmimet e referencës nga administrata doganore ka qenë në masën 19,07% e të gjithë artikujve, në vitin 2018 është reduktuar në 11,38%. Antarët e Dhomës Amerikane kërkuan që drejtoria e doganave të marrë masa për kontrollet që u bën eksportuesve të ferrokromit, pasi gjithmonë ky mall kalon në kanalin me risk të lartë, çka krijon kosto në kohë për eksportuesit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al.
Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Arrest me burg në munges ka dhënë gjykata e Tiranës për Avdiol Dobin, përfaqësuesin ligjor të kompanisë DH Albania. 26 vjeçari nuk u është përgjigjur fletërjeve të vazhdueshme të prokurorisë, edhe pse sipas sistemit TIMS ai rezulton të jetë në Shqipëri. Avdiol Dobi, përfaqësuesi vetëm i kompanisë DH Albania, duhet të arrestohet sapo ai të pikaset nga policia shqiptare. Për 26 vjeçarin që përfaqëson kompaninë që fitoi 2 tendera me vlerë 30 milion euro me dokumente të falsifikuara, është caktuar masa e sigurisë arrest me burg në mungesë nga gjykata e Tiranës. Kërkesa është bërë nga prokuroria, e cila akuzon Dobin për mashtrim dhe falsifikim të dokumentave zyrtar. Vendimi i prokurorisë për të kërkuar këtë masë shtrënguese vjen pas refuzimit të 3 fletëthirjeve të dërguara në adresë të Dobit dhe biznesit të tij. 26 vjeçari nuk është gjetur nga policia dhe në bazë të sistemit TIMS, ai rezulton të jetë akoma në Shqipëri. I pari tender ku u shpall fitues ishte ndërtimi i linjës së interkoneksionit Burrel-Peshkopi me vlerë 12 milion euro. I dyti projekt ishte ndërtimi i lotit të parë të Unazës së Re me vlerë 18 milion euro. Në të 2 tendera dokumentacioni i paraqitur ka qenë i njëjtë dhe i falsifikuar. Sipas prokurorisë janë falsifikuar 4 dokumenta zyrtare. Gjatë javës së kaluar në prokurori u pyetën disa zyrtarë, ndërta dhe ish kreu i ARSH Afrim Qendro dhe ish drejtori i operatorit të sistemit të transmetimit Klodian Gradeci. Automjeti që u hodhë në erë mbrëmjen e kaluar me tritol është në pronësi të mjeku Dervish Hasi. Ai ishte duke kryer ritet e faljes në xhami në momentin kur autorët i shpërthyen makinën. Policia nuk ka ende ndonjë autor të dyshuar për shpërthimin me tritol mbrëmjen e kaluar në zonën e Oxhakut. Objektivi ishte makina e mjeku Dervish Hasi, parkuar mes këtij bloku pallatesh. Policia e Tiranës ka marrë në pyetje pronarin e mjetit, teksa ky i fundit ka deklaruar se nuk ka ndonjë konflikt me ndonjë person. Nga ana tjetër, blutë e kryeqytetit kanë nisur hetime dhe dyshojnë se ngjarja mund të ketë lidhje me ndonjë konflikt të mundshëm të këtij të fundit për shkak të detyrës. Policia nuk përjashton mundësinë që autorët mund të kenë ngatëruar objektivin. Hasi ushtron profesionin e kardiologut në një spital privat në Tiranë. Ai nuk është banor i zonës, por pak metra larg vendit ku ndodhi shpërthimi, gjendet një xhami që mjeku kryen ritet fetare dhe për këtë e vizitonte shpesh zonën. Ekspertët kriminalist pasi kanë mbërritur në vendngjarje, kanë sekuestruar kamerat e bizneseve për të bërë të mundur identifikimin e autorëve. Policia ka vënë në pranga autorët e dyshuar të gomones me drogë që u gjet një ditë më parë braktisur në Grykderdhjen e Vjosës. Ata janë një 33 vjeçar dhe një 39 vjeçar që arritën të shpëtonin ndjekjes së rojës bregdetare dhe Guardia di Financas. Lënda narkotike me peshë rreth 500 kg kishte si destinacion Italinë. Trafikantëve ju sekuestruan edhe 2 automjete që përdornin për trafikun e drogës. Shkarkohet nga detyra kreu hipotekës së Durrësit dhe shkak është bërë një qytetar i cili është ankuar tek kryeministri për problemet e vazhdueshme që ka pasur me pronësinë e tokës. Kryeministri ka vendosur shkarkimin e drejtuesit të hipotekës së Durrësit pas ankesës së një qytetari që zvarritej prej vitesh në sportelet e këtij institucioni. Një drejtori që meriton vetëm një përcaktim, një halabak, për cilin është marrë me njëherë masa e shkarkimit. Vendet e punës që hapen nga alargimet e abuzuesve, përveç vendeve bosh në administrat, kryeministri në takimin e përjavshëm me koordinatorët e platformës së bashkëqeverisjes premton se do të plotësohen me studentë ekselencës. Kushdo që do të lirojë një vend pune nga këta që shporen nga administrata, do të bëjë mundur një tjetër vend të lirë për studentët që kanë mbaruar me 9 dhe me 10. Rama përsërit për gjithë skeptikët që ta provojnë vetë duke aplikuar në platformën e bashkëqeverisjes për të adresuar problematikat që hasin me punojësit e administratës publike.
Pedagogët e Fakultetit të Gjeologji Minierave i kanë lënë 15 ditë kohë qeverisë për të shfuqizuar vendimin që i kalon për administrim godinën e fakultetit të tyre Ministrisë së Drejtësisë. Bojkoti vjon në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë, Fakultetin Juridik dhe Shkencave Sociale, ndërsa një grup studentësh nga Fakulteti Mjekësisë dhe Shkencave të Natyrës janë rikthyer këtë të mërkur protestës para Ministrisë së Arsimit dhe Kryeministrisë, duke kërkuar sërish plotësimin e 8 pikave dhe anulimin e ligjit për arsimin e lartë. Në fakultetet e tjera procesi mësimor vion rregullisht, pasi prej disa ditësh një numër i madh studentësh u janë kthyer auditorëve. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i theksoi se brenda verës do të përfundojë rehabilitimi i ambienteve dhe i godinave në qytetin Studenti dhe menjëherë më pas do të nisë edhe ndërtimi i kampusit universitar, një premtim ky i qeverisë. Të gjitha konviktet e studentëve do të rikonstruktohen fal investimeve nga bizneset të ndryshme. I pranishëm gjatë inspektimit të punimeve në rezidencën numër 20 dhe 21 të qytetit Studenti, kryebashkiaku Velia tha se deri në verë do të përfundojnë punimet për të gjitha ambientet e përbashkëta. Do të falenderoj të gjitha kompanitë që janë përgjigjur thirrjes së kryeministrit dhe të bashkisë që të adoptojnë një konvikt deri në fund të muajit. Me këtë sistem adoptimesh do të kemi adoptuar të gjitha konviktet e qytetit Studenti dhe deri në verë të gjitha hapësirat e përbashkët do të kenë përfunduar që pastaj t'i lihet radha punës në secilën dhomë. Velia i siguroi studentët se kampusi i ri do të jetë një premtim i mbajtur jo vetëm në kohë, por edhe me cilësi. Më vjen mirë që vetëm në pak ditë nga shpallja e kryeministrit të paktit me universitetet vlon puna në qytetin Studenti dhe jam i bindur që kampusi i ri do të jetë realisht premtim i mbajtur. Velia i tha se pas rikonstruksionit të konvikteve, ndërhyrja e radhës do t'jetë lirimi i territoreve nga 148 zaptime në qytetin Studenti. Një nga objektivat e qeverisë në fushën e turizmit është përfshirja e vendit tonë në ofertat e përbashkëta turistike në rajon. Shqipëria dhe Mali i Zi do të rrisin bashkëpunimin në fushën e turizmit, kryesisht në paketat dimërore dhe resortet e skiva. Për këtë arsye, dy ministrit e linjës kanë rënë dakord për të rritur numrin e turistëve në të dy vendet. Oferta turistike e Shqipërisë dhe Malit të Zi pothuajse tashmë të jetë e rakorduar edhe të ketë një dakordsi 100% ndërmjet institucioneve shtetërore dhe komunitetit biznes. Numri atyre që kanë hyrë nga kufiri Malit të Zi është 360.000. Në 2018 patëm një rritje sa i përket shqiptarëve që bëjnë pushimet e tyre në Malit të Zi. Por, edhe anasjelltas, 2 vitet e fundit, shumë në shtetas të Malit të Zi, pushimet e tyre verore i kalojnë në Shqipëri. Klosi vuri në duke objektivin e ministrisë që drejton për të përfshirë Shqipërinë në ofertën e përbashkët turistike të rajonit. Në parlamentin grek ka nisur debati për marrëveshjen e Prespës. Qeveria do të përpiqet të marrë 151 votat e nevojshme, çka duket një mision thjeshtësisht i mundur pas votbesimit që kryeministri Tsipras mori vetëm pak ditë më parë në parlament. Ndjekim raportimin e korrespondentit ton Robert Goro. Parlamenti grek nisi diskutimet për marrëveshjen e Prespës. Debatet do zgjasin 2 ditë dhe marrëveshja do të hidhet për votim përfundimtar mbrëmjen e së njëjtës. Kryeministri Aleksis Tsipras duket se i ka siguruar 151 votat që i nevojiten për të kaluar marrëveshjen nga parlamenti. Përveç 145 deputetëve të Sirizas në pushtet, janë edhe 3 deputet nga partia e ish-ministrit të mbrojtjes Panos Kamenos që do të votojnë në favor të marrëveshjes, por edhe 3 deputet të pavarur. Ndërkaq, në fund të ditës, numri mund të jetë akoma më i madh, përderisa dhe 4 deputet nga partitë tjera të majta kanë lënë të kuptohet se do të mund të votojnë pro marrëveshjes. Debati pritet të zhvillohet në një atmosferë të elektrizuar. Kryeministri Tsipras publikoi një video të titulluar "E vërteta për marrëveshjen e Prespës". Sipas tij, marrëveshja garanton stabilitetin gjeopolitik dhe kufizon influencën e fuqive të treta në kufit verior të Greqisë. Ndërkaq, shefi i opozitës Kyriakos Mitsotakis deklaroi në prag të debatit se partia e tij do të bëjë gjithçka që është e mundur për të penguar votimin e marrëveshjes. Të njëjtën është paralajmëruar një protestë e re para parlamentit kundër marrëveshjes. Organizatorët e saj kërkojnë që shkollat dhe bizneset të qëndrojnë të mbyllura, ndërsa qytetarët të nxjerrin në dritaret e tyre flamujt kombëtar të vendosur në gjysmështizë. Franca dhe Gjermania kanë rinovuar traktatin e bashkëpunimit të nënshkruar 55 vite më parë, duke dhënë kështu dhe një mesazh uniteti për Europën. Firmat u hodhën nga presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe kancelarja gjermane Angela Merkel.
Në vorbullën e nacionalizmit që ka mbërthyer Europën dhe me Britaninë e Madhe thuajse me një këmbë jashtë Bashkimit Evropian, Franca dhe Gjermania japin një sinjal të fortë bashkimit duke firmosur një traktat të ri paqeje dhe sigurie, pas atij të Elizes së firmosur nga Charles de Gaulle dhe Konrad Adenauer në 1963. 66 vjet më vonë, Emmanuel Macron dhe Angela Merkel ritheksuan nevojën për një forcë të armatosur europiane në një moment kyç për të ardhmen e kontinentit. Në këtë moment kur Europa jon kërcënohet nga nacionalizmi që zhvillohet në gjirin e saj, kur Europa është e shqetësuar nga ndryshimet e mëdha ndërkombëtare, në këtë botë dhe në këtë Europë, Gjermania dhe Franca duhet të tregojnë se cila është rruga. Jemi të angazhuar të zhvillojmë një kulturë të përbashkët ushtarake, një industri të armatimit dhe një strategji të përbashkët. Duam në këtë mënyrë të kontribuojmë në krijimin e një ushtrie europiane. Një tjetër pikë e rëndësishme e traktatit është krijimi i një parlamenti të përbashkët me 100 përfaqësues gjerman e francez. Macron e Merkel zgjodhen pikërisht qytetin e Aachenit, kryeqyteti i asaj që njihej si perandoria e mbretit Charlemagne, themeli kryesor i ndërtimit të projektit evropian në shekullin e 9. Nga ana tjetër, edhe presidentët Putin dhe Erdogan vazhdojnë agjendën e tyre të bashkëpunimit, ata pritet që të takohen sot në Moskë, ku temë kryesore do të jetë Siria. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan udhëtoi këtë mërkur drejt Moskës, ku do takohet me homologun e tij rus Vladimir Putin. Agjenda kryesore e takimit mes dy presidentëve, që së fundmi kanë përmirësuar ndjeshëm marrëdhëniet, do të jetë Siria. Putin e Erdogan do të bisedojnë krijimin e një zone të sigurt, synimi kryesor i Turqisë për të mbajtur luftën larg kufive të saj. Po ashtu, dy presidentët pritet të shtrojnë idenë e koordinimit të operacioneve në disa qytete siriane. Sa kaq tensioni mbetet i lartë në rajon, Damasku akuzon Izraelin për agresion dhe paralajmëroi se do të bombardojë aeroportin e Tel Avivit nëse Këshilli i Sigurimit nuk merr masa ndaj sulmeve ajrore izraelite të pak ditëve më parë. Pas vendimit të presidentit amerikan Donald Trump për të tërhequr trupat ushtarake nga Siria, sipas analistëve po krijon një vakum që ka ndezur sërish gjakrat mes palëve dhe mund të përkeqësojë situatën në lindjen e mesme. Fama nuk të jap gjithmonë të gjitha dyert dhe kjo i ka ndodhur këngëtares me origjinë shqiptare Bebe Rexha, e cila është refuzuar nga stilistët për shkak të masave të saj trupore. Jo çdo gjë për yjet e Hollywoodit shkon ashtu siç duhet. Jemi mësuar të shohim për herë në formë, të kuruar dhe të veshur mirë, por jo të gjithë e kanë të lehtë veshjen. Këngëtarja shqiptare Bebe Rexha është një prej atyre. Ajo ka reaguar e revoltuar ndaj disa stilistëve që sipas saj e paragjykojnë për shkak të masës trupore që ka. Nëpërmjet një video të postuar në rrjetin social Instagram, këngëtarja tregon se shumë prej tyre kanë refuzuar të ideojnë fustane për eventin e Grammys 2019. Stafi im takoi disa stilist dhe shumë prej tyre thanë se nuk mund të më vishnin, pasi isha shumë e shëndosh. Unë nuk dua t'i vesh ato dreq fustanet tuaja, shkoni në djallë. Po ashtu 29 vjeçarja bashkëngjitur videos shkruan se këta stilist duhet t'i inkurajojnë vajzat dhe gratë që ta duan trupin e tyre dhe jo t'i bëjnë të ndjejnë keq nga përmasat që kanë. Me një mesazh shumë të qartë për ndjekësit e saj Bebe Rexha, jemi të bukur, ciladdo qoftë masa jonë. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.